Pas 11 vite, Tirana shumë pranë fitimit të titullit kampion për aktualisht kampionati është ndërprer për shkak të koronavirusit. Në një intervjist për report televizion tra njëri 24 her kampionve të Shqipëris e Manuel Ekbo, thot se preqë futbolit të njësë sa më shpejt, ndërsa si pas ti në rast ndërprerje të tiranë si takon titullin në tavolin. Si e kanë shprehu edhe prezidenti i klubi dhe shumise vëtare dhe kapitenin me gjitë, me, me mirë do jetë, vazhdojmë me, sepse kjo është me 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 këtë punë e merrem ne e mira jet ta vazhdoj e kampionati edhe pastaj deri në fund e kampionatit në çose e, e fitoi ai Tirana do jet do jetë me me mirë se sa ta, ta marr ne tavolin po në fund fundit nuk vendosim ne nuk vendosë, vendos te vendos koronavirus në çose nuk nuk na jap mundësi po të vazhdo pse nuk do nuk do merrem ka tavolin I pyetur se si do të ishte festimi i titullit pa tifoz për shkak të koronavirusit, Ek këbo shprejt. Unë e kam tonë, ta presim të mbaroj kampionati, të afitoj të tirana kampionati, pas taj unë mendoj që ele si ka tonë edhe prezident klubi, si kam tonë edhe për para në një të vistë, mendoj që klubi nuk duhet të festoj dhe që ose festoj të të kampion pa, pa të fuzërisë. Do jetë me, me patë mirë në gjithë, duhet të festoj tirana ekipin dhe që ose festoj të eh, të të kampion me bashkë me të Ndërkohë i pyetur për akuzat e rivalëve se si Tirana po stërvitet këto kohë përkundër ligjit, duke krijuar një avantazh në luftën për titull nëse kampionati vazhdon, Egbo përgjigjet. Nuk e di pse, ose më kam parë jo ja vetëm disa njerëz, por shumë njerëz kam thonë, folur gjithmonë për Tirana, Tirana ka bërë, Tirana ka bërë këtë, ka bërë këtë, ne gjithmonë merrem me punën e tona. Unë e di që shumë gjithë, sh, pa përja shtimë, gjithë e lotar e ekipë të tjera janë duke bërë stravite në menjura individuarë si, si, si mundet.